E djela pas ujë të bekuar Theofanis, nga përulësia e skajshme në lavdi. A i që zbriti, është a i që edhe unë gjithë si për gjithë qejve, që t'i plotësoj të gjitha. Jehojnë akoma melodit e gëzueshme të të kremteve dhe madje të së kremte së krishtlindjes. Zemra jonë është mbushur plot nga ndjenja e këndshme, që krijoi kujtimi i gjallë dhe falja panigjirike e ngjarjes së madhe të trupëzimit të birit dhe fjalës së Perëndis. Ai zbriti në tokë që të ofrojë shpëtimin dhe një shumicë të panumër duratash të paçmueshme për njerëzit. Në pjesën e sotme të apostullit, nga letra drejtuar Efesianëve, apostull Pavli na kujton për sëri misterin e trupëzimit të Krishtit dhe rezultatet e ti shpëtuese për njerëzit. Biri dhe fjala e Perëndis, Perëndia i pakuptueshëm, lë qiellin lartë dhe bëhet njeri prej balte për ne. Kjo është për ulësia e skajshme, nga që krijuesi merë formën e krijesës e ti. Nuk mjaftoi vetëm kjo mrekulli e pakuptueshme, por vazhdoi edhe më poshtë nga toka në errësirën e hadhit. Atje, ku popujt e lashtë fantazonin se mbretëron vdekja, këtë nënkupton se Perëndi njeriu arriti në përulësinë e skajshme, i nënshtrohet vdekjes dhe madje vdekjes në krysh. Por ngjallet prej së vdekurish dhe ngjitet në qiejt. Që atëherë, ne besimtarët, gjymtyrët e trupit të tij, kisha e tij, e jetojmë si të ngjitur dhe të zbritur. Zbritja e Krishtit na tregon madhësinë e ekonomisë dhe zemërgjërësisë së tij për shpëtimin e njerëzve. Dhe nga që u përul kaj shumë në tokë, kur u ngjit në qiell, kishte pushtet absolut të ndaj dhunti dhe dhurata ndaj çdo njeriu sipas rezistencës dhe natyrës së tij. I mbushur me dashuri, erdhi pranesh si mësues, si vëlla dhe si mjek. Na foli me një interes të pastër dhe na ofroi të vërtetën. Na tregoi cila është bota shpirtërore, çdo të thot jetë dhe çdo të thot vdekje. Ashtu si Ati me shumë dashuri mëson dhe udhëheq bijtë e tij, kështu dhe Zoti ynë Perëndinjeri na foli me një ton të ëmbël dhe me gjuhë të qashtër, duke na shfaqur pikërisht ato të vërteta që ka mall shpirti ynë dhe ka nevojë absolute ekzistenca jonë. Njëkohësisht na qëndroi pranë si vëlla. Pati dhimbje kur pa të paralizuar, të verbër dhe shumë të tjerë të sëmur dhe i shëroi ata. Pjesëtoi dhimbjen e gruas së ve, që ecte e pikëlluar rënd pas arkivolit të birit të saj të vetëm dhe të shtrenjtë, dhe i erdhi keq për të, dhe i ngjalli djalin e saj të vdekur. Lotoi kur qëndroi për para varit të Lazarit të vdekur, dhe me zë të madh thiri, Lazar dil jashtë, u ofroi shumë njerëzve shërimin, e mbushi tokën ton me mrekulli dashurie. Dhe e treta më e madhja, Zoti Jesu Krisht, qëndroi pranesh dhe si mjek i shpirtrave tan, lau dhe shëroi, jo vetëm plagët e trupit, por edhe plagët e thella të shpirtit ton. A e mendojmë këtë? Zoti, që të shëroi plagët e shpirtit ton, nuk përdori bimë dhe barna, ofroi vetë gjakun e tij. Me këtë ilaç hyjnor dhe të paçmueshëm, na pastroi nga çdo mëkat. Nxënësi i tij i zgjedhur, apostull Pietri na thekson: "Nuk u çliruat nga jeta juaj e kot, që ju kanë lënë etrit me gjëra që prishen, me argjend ose me ar." Por, me gjakun e të shmuar të Krishtit, si të një qëngji pa të mete të panjollë.
është mjeku i vetëm që dha vetë veten e tij për njerëzimin e sëmurë dhe mëkatar. Zoti Jesu, që zbriti në tokë, është i njëjti që jeton përjetësisht në qiell. Kështu, çlironjësi ynë, mësuesi ynë, vazhdon të na mësoj me shpirtin e shenjtë që gjendet midis nesh dhe jeton në kishën tonë dhe na drejton në çdo të vërtetë. Shpirti i shenjtë nuk do na mësoj diçka të veçantë dhe të huaj nga mësimdhënia e tij, por do ta shfaq më të plot dëshirën e tij. Do t'ju udhëheq në gjithë të vërtetën, sepse nuk do të flas prej vetes, por do të flas sa të dëgjoj, edhe do t'ju tregoj juve ato ngjarje që do të vijnë. Ai do të më lavdëroj, sepse prej simes do të marr, edhe do t'ju tregoj juve. Gjithë sa ka ati janë të miat, prandaj thash se do të marr prej simes, edhe do t'ju tregoj juve. Akoma vazhdon të jetë vëllai ynë i madh sipas hirit, që i di dhimbjet tona dhe i shikon dhe merr përsipër të ndërmjetoj për ne dhe t'i lutet në fron Atit qellor dhe të përjetshëm. Apostulli i Perëndis na e thekson veçanërisht këtë, sepse s'kemi kryeprift që të mos mund t'i vi keq për dobësit tona, po një që u ngan në të gjithë si ne, por pa mëkatuar. Përderisa na nje, prandaj dhe mund të na kuptoj dhe të na ndihmoj, dhe i lutet pa pushim në fronin e hirit për ne njerëzit e pafuqishëm. Por jo vetëm si vëlla, por edhe si mjek vazhdon të na afrohet. Atje në fronin e tij qiellor, ndodhet me veçorinë e qëngjit dhe qëndron si e therur. Mban gjurmët e ofresës së tij të gjakshme, dhe këtë gjakun e tij e paraqet tek Ati si shlyerje për mëkatet tona. Dhe derdh gjakun e tij në tokë, në potirin e shenjtë të falënderimit hyjnor, dhe nga atje tek shpirtra tan, që t'i rilind dhe t'i forcoj në jetën e re të pendimit dhe të shenjtërimit. Me prezencën e tij mbi tokë, Zoti u shfaqi njerëzve vullnetin e Atit Perëndi, që është pëtimi i njeriut para krijimit të botës. Apostull Pavli rend tek profeti David që thot: kur u ngjit Krishti në qiej me ngjitjen e tij, robëroi me veprën e sakrificës së tij mbi kryq djallin dhe mëkatin, që kishin robëruar njerëzit në prishje dhe në vdekje, dhe kështu u ofroi dhuratat dhe dhuntitë e shpirtit të shenjtë. Pikërisht këtu gjendet çlirimi i njerëzit nga pushteti i mëkatit dhe i satanait, dhe dorëzimi vullnetar i njeriut në dashurinë e Zotit, që apostull Pavli e karakterizon si skllavëri të vërtet dhe shpëtuese. Skllavëri më Krishtin. Kështu Krishti, me dhuratën e tij, e pajis njeriun me dhuntitë e shpirtit të shenjtë brenda në kish, që është trupi i Krishtit, me pagëzimin e shenjtë dhe me krezmimin dhe falenderimin hynor, si pas Shën Nikola Kavasilas. Shpërndarja e dhuntive të ndryshme nuk është e rastësishme, por bëhet nga vetë Krishti, si pas gjykimit të ti të drejt për se cilin nga ne. Nuk ekziston absolutisht asnjë njeri i cili nuk ka marrë ndonjë dhunti nga Zoti i pasur me dhunti dhe dhënësi i dhuntive, qoftë kjo dhunti shpirtërore, apo qoftë dhunti mendore apo trupore. Për shembull, tjetër dhunti ka mësuesi, tjetër mjeku, tjetër çdo zanatçi, tjetër bujku, tjetër çdo një nga organet e shtetit. Me dhuntit dhe aftësinë që ka secili do, duhet i shërbejmë të mirës së përbashkët. Shën Joan Gojarti vëren me saktësi: larmishmëria që vihet re në ndarjen e dhuntive nuk shoqërohet me vlerën tonë,
por me gjykimin e paanshëm dhe masat që përdor kryetari i kishës, Gjisui. Shën Simeon teologu i ri, thot, se të gjithë njerëzit morën dhunti, nga ne varet që këto dhunti të bëhen virtyte, i pasuri të bëhet për dëllimtar, qeveritari i but, shkencëtari i përullur, i shëndetshmi i kujdesshëm, kjo ka sikusht një luftë personale të përjetshme. Vëllezrit e mi të dashur më Krishtin, biri i Perëndis u tropëzua që të na shpëtoi nga mëkati, ofroi sakrificën e madhe dhe i dhuron secili do prej nesh dhuratat e mëdha shpirtërore, dritën e njohjes synore, hirin e mistereve, gjakun e tij të çmuar dhe trupin e tij të pacënuar brenda kishës ortodokse, që të çlirohemi nga gjendja dhe faji i mëkatit, të ripërtërihemi dhe të bëhemi njerëz të rinj me Krishtin, të lidhemi me Perëndin dhe me njëri tjetrin nëpërmjet dashurisë së Perëndis. Me të vërtet, të paçmuara janë dhuratat hyjnore dhe shumë i lartë qëllimi i tyre. U bëft me urime të përzemërta dhe bekime të shumta, Mitropoliti i Beratit, Vlorës dhe Kaninës, Simzot Ignatit.